Josefina Topalli reagon ashpër për vdekjen e Florencit. Ish krye parlamentarja Josefina Topalli e ka nisur këtë mëngjes duke uruar shqiptarët për krishtlindjet, por në të njëjtën kohë ka dhënë dhe një mesazh të fortë për vdekjen e 23 vjeçarit Florenc Beqiraj, i cili mbeti vdekur në një burg në Francë. Vdekja e të riut nga Shkodra, sipas Topallit, është dështimi më i madh i shoqërisë dhe shtetit shqiptar. Një lutje të veçantë sot dua të bëj për Florencin, që e torturuan dhe e vran në një vend të huaj, ku shkoi për të gjetur shpëtim. Historia e tij shkul shpirtin nga dhimbja. Historia e tij është dështimi jonë. Zot, ndihmo shqiptarët, shkruan Topalli në profilin e saj në Facebook. Postimi plot. Gëzuar krishtlindjet, sot është nata e krishtlindjes. Të krishterët këtë ditë e festojnë në familje. Ajo është festa më e bukur e vitit. Këngët më të bukura dhe më të ngrohta janë për krishtlindjet. Koncertet më të ndjekura janë për këtë ditë. Unë dua t'i uroj gjithë miqtë e mi gëzuar krishtlindjet. Por sot, një mendim i veçantë shkon për ata që nuk kanë mundësi për të gëzuar në familje, për ata që shohin veten në cepin e shoqërisë, për të pamundurit, për të sëmurët, për refugjatët, për djemt e vajzat që janë larg familjeve, për të gjetur një jetë më të mirë, për emigrantët shqiptar, për ata që janë në burg, në vendet e huaja, për të burgosurit në Shqipëri, për më të varfrit, për të pastrehët. Një lutje të veçantë sot dua të bëj për Florencin, që e torturuan dhe e vranë në një vend të huaj, ku shkoi për të gjetur shpëtim. Historia e tij shkul shpirtin nga dhimbja. Historia e tij është dështimi jonë. Zoti ndihmoft shqiptarët.